Adem Morina, si kryetari të egës PDK në hasë, sot në emër të kryetari të komunës Prizreni të Shqeqir Totaj, ka premtuar se drejtoria përkatëse së bashku me kryetarin Totaj dhe gjithë komuna do të reaktivizoj zyrat e vendit, pasi që në hasë tri nga këto ende nuk janë të funksionalizuara për pun, a i lidhur me këtë shprejhet. Un dua ti njoftoj të gjithë qytetarët e Hasit këtë rast sepse sot jam edhe në emër dhe vjen në emër të cilësisë së kryetarit të komunës Zoti Shaqir Totaj. Kur flisni për zyrën civile në fshatin Gjonaj, kemi dy zyre civile, fakt 3 që janë jo funksionale, duke u nga fshati Gjonaj, që punon vetëm një herë në javë, punon edhe ato 2 2 orë gjat gjat ditës e kemi pashtu të fshatit Romaj dhe fshatit Zym. Ku një zyrtar i zyre civile dhe mund funksionën në tri këto fshatra që hasi ka rrët 30.000 banorë dhe është e pa mund të të kryrën shërbimet e gjende civile. Por unë në bashkëbisedim me kryetarin, bashkëbisedim me drejtorin administratës, kemi biseduar që shumë shpet ti funksionalizojmë të këto zyre të gjende civile dhe të kenë shërbim qytetare të hasi. Dhe dherën dhe dhe sa të hapët dy vendet e lirat punës, ti bim nga administratan, nga komuna e prizeni që ti funksionalizojmë të vendet dhe pastaj në tardmen momentin që hapën kodet, po duhet të jenë pikrisht banorët e zonave që jetojnë dhe funksionojnë në, në se fshat. Dhe unë po japë si premtim, si kryetari Degës Hasit, që të gjithë punonisit, të cilët duhet të punësohen, që janë të kualifikuar në drejtime dhe edukate, mas marrin nga vendet të ndryshme, po ti punësohen njerëzit të cilat janë me aspektet ligjore në regull. Dhe kështu që po pesoj dhe po shpresoj, është njëre prej premtimeve që i kemi dhonë, jo vetëm në hasë, po qdo kun tjetër, që ne duhet jemi në shërbim të qytetarve ku dhe që ka nevoj. Edhe drejtori i kësaj e drejtorie e din në Shrihu, duke të reguar interesim të madhë që se cila nga këto zyra të jine funksionale. Kanë qenë shumë aktiv, bledhjet i kanë gjdo javë, dhe më thonë bledhjet javore, të slet të janë poshtë të raportajnë, s'jelja ndaj qëtarëve shumë korekte, për mua si drejtor mbi të gjitha është respekti dhe jam shumë i kënaqur me zyrtarët të cilët ofrojnë shërbime për qytetarët. A i ditë më parë ka takuar zyrtarët e këtyre zyreve dhe kanë saktuar edhe detyrat primare që du të kinë gjatë këti viti për të funksionalizuar ato dhe të kitë staf për katës.